Sare, zgjidh një nga unazat dhe lëre Aliun dhe Zipkinin të shkojnë. Unë ende do të duhet të kërkoj dorën e motrës së tyre. Barbari dëshiron që unë ta zgjidh një unaz për Vilajshën. Tani derisa ai është aq i lumtur, dëshiron t'ju kërkoj dorën e Vilajshës. Tani si do t'ja them unë atij këtë? Kur të flasësh me mjekët nga Amerika, do të më telefonosh mua, apo jo? Sigurisht, po, sigurisht. E mirë, unë atëherë po shkoj t'i them motrës ime për lajmet e mira. Bi, mos shpejto. Do të flas tani me spitalin. Do ta pyes mjekun nëse ka kohë për një operacion. Mos më bëj të shqetësohem për ty tani. Ti jam mbathe me motrën tënde dhe për pak humba mendjen. Por ne me ty pak më pare besuar. Ne diskutuam për këtë. Ju do të shkoni ta shihni. Por dua ta shoh tani atë. Vëllezërit e mi duke qenë në pyetje, edhe motra është e vetme në shtëpi, vetëm vëlla Sabiti është aty. Bi, unë i dërgova një infermiere motrës tënde. Do të shërohet shpejt ajo. Ashtu? Me të vërtet? E vërtet është. Edhe ti do ta shohësh, në rregull? Tani, le ta kapim vrasësin një herë. Kështu që mos stil akoma, Bi, ha? Mirë, hajtë të premtoj. Nuk do të iki derisa të qetësohet shpirti ty. Sare nuk më tha asgjë, më dërgoi unazat të tjera. Më duket si Vilajshë nuk do t'i pëlqej. Barbaros. O Zot. Urdhro Xhaxha Nizam. Më trego, çfarë ndodhi? Asgjë nuk ndodhi, çfarë mund të bëj? Çfarë ndodhi? Pse je zemëruar përsëri me mua? Pse po qëndron atje atëherë? A keni gjëra të tjera për të bërë përveç rrëmbimit të vajzës time? Xhaxha Nizam, sa të shëmtuara, çfarë fjalësh janë këto? Nuk ka kriminal të mbetur jashtë, apo jo, Barbaros? Ha? Pse je vazhdimisht në telefon, Barbaros, ha? Më thuaj. Çfarë pët-pëti, Xhaxha Nizam? Unë do të shkoj në stacion për hir të Aliut dhe Zipkinit. Kam diskutuar për këtë dhe po i pyesja kolegët që janë atje në telefon. Mirë, vazhdo dhe mos u sill kot këtu. Mirë, do të shkoj, s'ka gjë, mos u shqetësoti. Unë po shkoj tani. Në rregull. Miru pafshim. Baba. Shko tani, dil jashtë, dil. O Zot, o Zot. O Zot i madh. O Zot, o Zot. Ti e bërë të qartë hapur se unë po rrotullohesha rreth teje. E thot mirë për ai, mos ec me vajzën e tij atëherë? Mos thuaj. Për bes, le të mësohet dhe ai me vajzën e tij. Ashtu. Përse? Do të shkoj vërdall. E ke problem? Çfarë po bën? Jo. Hajde, dil jashtë tani. Ti nuk më le mend në kokë. Xhaxha Nizami është i fiksuar pas meje, por ai nuk di asgjë për vajzën e tij. Mirë, hajde po iki unë. Dhe mos qesh. Shiko, do të bëj përgjigjes që më bëri idiot. Ta dish. Sigurisht, sigurisht. Hajde, ik ti tani. Hajde futu brenda. Në rregull, hajde tani po shkoj unë o Zot o Zot. Ec hyr. Hajde miru pafshim. Shihemi. Ç'po ndodh?
E mallkuar qofsh vetura ime. Çfarë ndodhi tani? Përsëri u prish, nuk do të ndizet. Nuk punon. Po. Eja këtu më duhet ndihmë. Çfarë të bëj unë? Merre këtë. Shko pas timonit. Në rregull. Gjylajshe ndize e bukura ime? O zoti madh. Gjylajshe përsëri ndize? A thua bateria i mbaroi? Aga, të pëlqen këto? A do t'i pëlqen nuses tonë Gjylajshe këto? O zot! O zot! Ai! Ai, nuk mund ta besoj. Ai, kjo le të jetë vëlla. Edhe mua më merr një unas martese për burra. A do të mbaj vajza unazën e vetme? O zot, o zot. Dhe Andrin më në fund marrë një vendim. Zotri, le ta vendosim këtë unas në një kuti të bukur. Në rregull, zotri, me njerë. A keni unas martese për burra? A keni argjent? Po, zotri, do ju tregoj tani. Ndize Gjylajshe. Nuk më dëgjon, moj, ndize! Çfarë po bën mor kjo? Sht! Hey! Oho. Alo! Gjylajshe! Më dëgjon, moj? Çfarë po bën bukuroshe? Asgjë. Asgjë, nuk duhet të bësh. Duhet ta ndezësh që të niset makina. E ndeza, por nuk funksionon, pra. Nga ajo që kuptoj, të pëlqeu që makina nuk ndizet. Jo, pse duhet të më pëlqej? Pse po buzëqesh kështu atëherë? Eja provo dhe një herë të fundit. Hajde. Hajde Gjylajshe, ndize. Ndize, trëndafil.
Shtype gazin, shtype! Edhe një herë për herë të fundit. Provoje. Zotit mallkof që kam një makinë si ti. Çfarë ndodhi prap që u thye? Öf. Eksperti motorit je? Jo, Pse po buzëqesh atëherë? e shoh se çfarë po bën këtu pra. Unë nuk bëj asgjë, siç mund ta shikosh, jam duke u përpjekur për ta rregulluar. Shiko këtu. Mos u bëj kaq kurioze. Kuriozi yt jam unë. A? Duart i ke të zeza tani? Telefoni po bie. Duart e mia janë të zeza dhe të pista. Të paktën shko bëj diçka brenda. Sare po thëret? Pse po telefonon? Zemër, duhet të përgjigjesh që të kuptojmë pse po telefonon. Alo, Sare, Gülayşe jam unë. Gülayşe? Çfarë ndodhi? Gülayşe? O arrestuan vëllezërit e tu, çfarë ndodhi? Më lejo të shikoj pak? Të të shoh në sy pak? Çfarë ndodhi? Po thuaj çfarë ndodhi? Gülayşe? Çfarë ndodhi? Se ta them këtë nuk e di. Nuk e di si thuhet kjo. Gülayşe, mos më frikso. Mos më frikso, fol. Fol. Barbar. Nana jote. Nëna ime? Është lënduar ajo? Është sëmur? Çfarë ndodhi? Gülayşe, çfarë ndodhi? Barbar, më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq. Shumë keq më vjen. Ka vdekur? Çaj i vetmim. Të çajmë së bashku. Fol Pamir. Modra Shirin, çdo gjë është pastër. Mbaroi. Të lumë Pamir ty.
Barbarosi dhe Lara jona u bën dashnor. Ata janë dashnor. Ma mori mendja. E dashur, çfarë ndodhi? A mos morën ndonjë lajm të keq? Kemi humor teza Shirinin. Si? Thanë se ishte vetë vrasje. Ngushëllimet e mia, Barbaros. Barbar, ullu këtu, ullu. Unë do ta sulmoj këtë grua, kështu që... Në rregull. Në rregull është. Njënën kisha. Dhe ajo u largua. S'm kam betur njeri. Unë? Ti më ke mua. Unë do t'jem me gjithë bota jote tani. Ti je gjithë shka për mua. Ylajshe. Ylajshe duhet të shkoj tek nëna ime. Në rregull. Unë atë vi me ty tani, ha? Do që të vish dhe ti. Sigurisht që dua. Sigurisht që dua të vi. Nuk dua të lë vetëm, nuk do të lë vetëm ty. Le të kërkojmë hallësi me një makinë na jap, hajde. Mirë. Qenqi. Bukuria ime. Fajsa ime. Ku ke qenë ti? Ndoshta nuk të kujtohet, por vëllai yt vdiq. Është në morg ai. Shkova të rregulloja dokumentat për funeralin. Çfarë rregullove ti? Vëllai tash më ka zgjidhur të gjitha shkresat me funeralin e Menderesit. Të gjitha janë. E di! Ata thanë se vëllai i madh bëri një vepër të mirë për vëllain e tij më të vogël për herë të fundit. Për thuaj vëllait tënd se kjo nuk do ja lehtësoj ndërgjegjen. Çfarë po thua ti? Them se
Shirini nuk mund të duron të keqardhjen dhe kreu vetvrasje në burg. Çfarë? Çfarë? Shpresoj të gjithë ata që shkaktuan vdekjen e burrit tim të mbyten nga keqardhjet. Shpresoj edhe ti të mbytesh. Shpresoj edhe Barbarosi të mbytet. Bir. Ngushëllimet e mia. Ngushëllimet e mia, Biri. Faleminderit, zonja Haxhere. Ngushëllimet e mia. Barbaros, më vjen keq për nënën tënde, por mëkati i saj ishte shumë i madh. Shpresoj se Zoti do ta fal atë. Motër Naz, mëkatet e nënës sime janë të njohura. Por jam i sigurt se nëna ime nuk ka kryer vetvrasje. Nëse jo sot, nesër do ta gjej këtë vrasës. Dhe ti dije këtë. E di që ti po e thua këtë për të ngushëlluar veten, apo jo? Burri im u vra pa asnjë arsye. Burri im pra. Ose nuk e duronte dot faktin se kishte rrëmbyer këtë vajzë, ose nuk duronte dot faktin se ajo do të kalbet në burg. Mjaft. Mbaje gjuhën helmuese. Dhe nëse nuk e mban dot, kthehu në fshatin tënd. Çfarë do të thuash me këtë? Nuk ka më burr për ju, zonja Nazmie. Dhe ne as që e kemi për detyrë të të mbajmë këtu. Nëse nuk mund të mbyllësh gojën, atëherë do të marrim ty dhe do të fusim në makinë. Dhe do të dërgojmë në fshatin tënd, në shtëpinë e babait tënd. Ti shëndosh të gjithë ne në paqe. Nëse nuk ka burr pas meja, atëherë përballë kam vajzën time. Harrove, por edhe hyma është si Lara e Jupollu. Ku do ta dërgosh nënën e saj ti? Unë, për hymën, isha më shumë nën se sa ti. 1000 herë më shumë se sa ti. Nëse është e nevojshme, përsëri do e bëj. Për hymën, për Larën, për Barbarosin, të gjithë ato janë fëmijët e mi. Nuk do të lëndosh asnjërin prej tyre. Kuptoje, sidomos Barbarosin, sidomos kur plaga e tij është kaq e freskët. Kjo është fjala ime e fundit, Nazmie. Nuk e di çfarë ke bërë me burrin tënd deri tani. Por tani, pas këtyre fjalëve të tua helmuese, dije se do të fus në makinë dhe përsëri do të kthej në kytaja. Bi? Në rregull, çdo gjë është. Në rregull. Po ashtu, mos u mbështeti në njëri tjetrin orë çast. Hiqi duart. Urdhëro, zonja Nazë. Ha, pa mirë. Mbaroje edhe medaljen tim.
Ngushëllime, komisioner. Ngushëllime, komisar. Merreni. Qofshi ju shëndosh, faleminderit. Unë jam pranë teje. Në rregull. Në? Ti më the se po më largoje nga ferri. Por e lash nënën time vetëm dhe të pambrojtur në këtë ferr. Aga, të lutem, jo, mos e bëj. Mos ja bëj këtë vetes. Të lutem mos ja bëj këtë njeriu tim të dashur. Në rregull. Gylajshja ka të drejtë, Barbaros. Mos e torturo veten. Bëre gjën e duhur. Bëre atë që askush tjetër nuk mund ta bënte. Si ndodhi? Ajo i provove natë saj me brisk. Brisku ku është? Ajo e hodhi, e gjetëm në gjak, tani është në çantën e provës. Sare, nëna ime nuk do të kryente vetvrasje. Nuk do ta bën. Nuk do ta bënte. Ne do të presim rezultatet e autopsisë, por duket si vetvrasje. Nuk do ta bënte, nuk do ta bënte. Ajo mbante një sekret të tillë saqë tha se po largohesha nga ferri. Dhe me nderesi e kërcnoi atë. Çatall. Kur thua çatall, ajo s'mu përgjigj si e njihte çatallin. Dhe çfarë lloj sekreti mbante? Nuk mu përgjigj. Shkoi në vdekjen e saj, por ende nuk u përgjigj. Çatalli e di se çfarë dinte nëna ime. Më duhet ta takoj çatallin. Mirë se erdhët, prokuror. drejtor, Urdhroni. drejtor duhet të shohim Talat Şahin'in, me Nofkën Çatall. Ai është një i burgosur i ri. Prokurore, sa po e dërguam Çatallin në spital? Ai kishte gur në veshka. Kur? 10 minuta para se të vini ju. Ka diçka në këtë rast. Ata po vrasin nënën time duke e mbuluar me vetvrasje. Dhe Çatalli i poshtër pas ka gur në veshka. Vëlla, ke të drejtë shumë. Kjo është e dyshimt. Si tani, mos është e planifikuar kjo? Drejtor, telefonon e ambulancën me njëherë. Ndoshta ai pa rratiset. Tani me njëherë. Ju lutem të më kontaktoni me shoferin e ambulancës. Sa më dhem. Më dhem shumë. Qetësoni, do të vrasësh. Shiko këtu. Hajde të shohim. Të shohim. Kujt pi drejtohesh ore? E ç'po ndodh thon? Të dalim e të shohim. Çfarë po ndodh këtu? Çfarë ndodh atje? Mos bëni vrasë, bëni ndau në sy. Ose është turp. Dalo, qëmëso! Merri një armët! Lere! Mua më shikone se do t'jetosh, mos u largon nga këtu, a kuptove? Përshëndetje, shef. Përshëndetje, luhanim.
Shoferi i ambulancës nuk përgjigjet. Nuk kanë numra policët, le t'i thrasim. Do të pyes tani. Telefoni kujt është ky? Shef, kjo është numri i Barbarit. Ma jep të shumë, ma jep. A i kuptoj se po i ka dhe me njëherë telefonoj policinë, she? S'ka përgjigje. Ata po thrasin me video.